dhe them që unë kam qenë një pengesë kryesore që duhet pa tjetër që të hiqesha unë, të eliminoheshe unë që mund të operoheshe më tudje. Se gjatë kohës që kam qenë unë, kanë bërë përpjekje dhe unë nuk i kam lejuar. Cilat kanë qenë këto përpjekje, të cilës forme? Po përpjekje, për shembull, kanë shkuar, doshin ta eliminonin klubin, ta blokonin klubin dhe mua më ka ardhur një shkresë që brenda gjatë vitit që vjen, më kanë thënë nga 55 veta që ishte efektivi klubit si punojës, që ishin punojës, do kalonin në 20 veta. Do shkurton të gjithë 35 veta. Unë shkova në ministri, bisedova atje, dhe arritë dhe më dhënë me shëqëri që kishë, ose shumica të tyre oficereve kanë qenë, ishë Skëndër Begës, u kam qenë edhe pedagogë, shkollë bashkuar, shku, e njifre dhe në vënd që të shkurtoshin, arritë të shpëtoj dhe më dhënë në moment, nga 30 sa veda, unë shkurtova vetëm një personë. Ishte zotësia ime dhe marifeti ime që... Më pas të shpërndodhi me ju edhe me të gjithë personat atje? Unë më staj, me mua u morën, shkun deri në gjendje civile, të kërkoshin qëfar do të linja mund, që a shumë dhe direkt në rrugë, ishë shoferi im, më takon rrugë, më jepi të sopë letër, e hapë letër në unë, e ledzoj që delë më pension dhe pa një ceremoni, pa shumë, u kam qenë, dhe më dhënë, nga 58-a, dhe në 2005-ën, 27 vjetë që kam kontribuar për klubin sportiv Partizani. Jam dekuru me titullin mjeshtri madhë, kam dekurata tjera, mjeshtri me tu, gjitha. Por mënyra se si u larguat nuk ishte e dhejmë, po thënë. Ishte shumë e ullët, dhe më dhënë, se unë vetëm kontribut, gjithë mirë kisha bërë për klubin.